Jemi tek pjesa e dytë e emisionit dhe sot kemi përzjedhur të flasim për një nostalgji. Në fakt, dikur dërgonim letra dashurie, sot dërgojmë SMS apo përmjet WhatsAppit shkëmbejmë këto mesazhe, por këto letra dashurie dikur kanë frymëzuar shumë njerëz dhe ne sot do flasim pikërisht për këtë temë. Dhe unë më njëherë jap një sardhë në panelit tim e nis më njëherë me Alda Bardhylin, drejtore botimeve UET Press. Përshëndetje Alda. Përshëndetje. Anila Mullaj, pedagoge Universitetit të Tiranës, përshëndetje. Mirëse. Dhe Skënder Sherifi, shkrimtar, përshëndetje dhe mirëserdhe. Mirëdita. Në fakt, thash për një nostalgji, nëse është vërtet apo jo, dhe unë do e nisë me një herë me një shkrim të Aldës, që do doja ta ledzoja pak disa rjeshta që kam vequar. Në 6 qershor të vitit 1924, ndërsa 155.000 trupa aleatë zbarkuan në plazhet e Normandisë, në të njëjtën mbrëmje Albert Camus dhe Maria Casares kaluan natën bashkë. Këtu do ndalësha pas, sepse historia është shumë e gjatë, këtu kemi një dashuri që lindë në atë ditë. Në fakt, është gati fundi luftës së dytë botërore, kur Albert Camus, shkrimtari i njohur fituesi çmimit Nobel, u takua me Maria Casares, një dashuri e fshehtë, një dashuri që ka zgjatur gati deri në vitin 1960, gati 15 vite, e cila u zbulua së fundmi nga vajza e Albert Camus, i cila kishte ruajtur të gjithë letërkëmbimin e teatrit, është një libër voluminoz gati rreth 600 faqe, të cilin unë lexova gjatë verës, një libër i botuar së fundmi nga botimet Gallimard, ku tregon historinë dashurie më të bukur të historisë vanitoze në themi të letërsisë franceze, siç ishte dashuria mes Albert Camus dhe aktores së njohur Maria Casares. Në fakt e nisa shkrimin, u frymëzova për të shkruar këtë shkrim nga një bisedë që unë pata pikërisht në verë me poetesën Natasha Lako. Gjatë këtë kohë unë jam duke përkthyer në Shqip një tjetër letërkëmbim të njohur, edhe ky i bërë publik së fundmi, midis Simone de Beauvoir edhe poetit të njohur amerikan Nelson Algren. Simone de Beauvoir, kjo në fakt që një histori dashurie pak e mohuar, pasi më shumë letrat i dërgonte dhe Simone, a i nuk përgjigjej, por ajo këmbgulte dhe më vinte shumë qudi se si të gjithë pasionin e saj, ajo e ruajti edhe pse ishte në një basketes, një refuzimi dashurie, po që të regonte në i farë mënyre emancipimin dhe një kultur të tjetër që neve nuk e kemi. Dhe gjatë një bisedi që kisha me poetesën Natasha Lako, ajo po më tregonte që sa e varfër është letërsia shqipe nga këto letra dashurie. Unë vetë yte ka njerëz që më pëlqen që t'i lexoj letrat e dashurisë dhe për fat të keq në historinë tonë letrare flas për historinë gati para viteve 90, neve kemi shumë pak letra dashurie apo histori që flasim mbi jetën private të shkrimtarëve. Kjo për vetë kushtet në cilat u ndërtua dhe u zhvillua letërsia shqipe. Kjo më shtyu mua që të bëja një ulumtim edhe për të parë që sa e varfër ishte bota jonë letrare nga ky vanitet që duhet të thënë që është shumë i rëndësishëm për letërsinë, për të mësuar që kush ishin historitë apo jeta tjetër e panjohur e cila frymëzoi kryevepra apo vepra të rëndësishme që u shkruan përgjatë gjithë këtyre kohëve. Anila, si të duket kjo epokë? Kaq e largët, tashmë nuk shkëmbejnë më letra dashurie. Si, kemi qik nostalgji për këto ko, apo jo? Letra është një formë komunikimi. Njërëzit mund të komunikojnë në përmjet fjallës së folur, mund të komunikojnë në përmjet fjallës së shkruar. Kjo komunikimi në përmjet fjallës së shkruar nuk është ka që thjeshtë sa ajo e thona e drejt për drejt, që thuhet edhe mund të harrohet edhe mund të mohohet. Kurse e shkruar është diçka faktike. Ti shkruash një letër dikujt atëhere, por edhe sot. Do të thotë që të mendohesh, sepse gjatë procesit të shkruarit, ti mendohesh për çdo fjalë, e gdhënë çdo fjalë, e gdhënë çdo ndjesi. Letra ka një formë që është sa sintetike dhe aq analitike. Sintetike sepse është e shkurtër, nuk mund të flasësh pa fund. Por nga ana tjetër, ke mundësi që ti t'i thuash edhe gjërat që do të përqendrohesh aty ku do, e rishkruan,
e ndryshon një fjalë, nëse mund ta lexosh prapë, të shikosh atë efektin. Pra letra për mua është diçka shumë e menduar dhe po ta dëgjosh, për shembull, është ajo shpreha që përdorim në komunikimin e përditshëm që themi, fjalët janë fjalë, janë ajër, kurse letrat dhe të shkruarat janë gjëra të cilat mbeten. Dhe un kam përshtypjen se këtë magjinë këtyre letrave e kemi pikërisht për faktin se mbeten. Që mbeten. Mund të ketë ndodhur mira histori dashurie, edhe më të magjishme, edhe më të bukura se këto njëri. Mund të shkruaj letra më të bukura që ndoshta nuk dim. Ne kemi këto. Nuk janë zbuluar. Shumë histori nuk i dim fare që kanë ekzistuar, po të mos ishin këto letra, ndoshta s'do të kishin besuar as këto historitë që u përmendën më parë ose edhe të tjera. Kështu që mendoj që letra, un prapë them se dëgjoj her pas herë që thon po shiko se nuk shkruan më njëri letra. Okej, okay, nuk shkruan njëri letra në letër, por është ajo që quhet posta elektronike, ti mund të shkruash. Ajo vërtet është diçka prap tjetër, po përsëri dhe ajo procesi është i njëjtë. E mendon, e gjykon, e dërgon, ajo mbetet. Kështu që unë them Skënderi e ka bërë një kalim në fakt në teknologjinë sepse sapo përmendi emailin, njerëzit shkruajnë patjetër ende sot, po e shkruajnë përmjet mesazheve, përmjet WhatsAppit. Janë gjithë ato gjërat që patjetër që unë them jafton kesh dëshirën për të shkruash, por e gjen mënyrën se letër, se në mënyrë elektronike. Ke shkruar një libër për këtë arsye. Pse zgjodhe teknologjinë për të përmendur? Po se ishte e kohës, me gjithë se arti epistolar, arti letrave, është një art i shqur letrar, do më thonë, kër i lezon shkembimet e letrave dashuris, mes artistave, filozofve, e kanë një nivel shumë të lartë artistik edhe letrar. Letrat e Lou Salomes me Nietzsche, letrat e dashnoreve të André Malraux me Malraux, këto të Maria Cazaresit me Camus, Maria Cazaresi ka qenë një aktor fenomenal e teatrit francez, me Sara Bernardin kanë qenë në shtadu ikonat e teatrit francez të aty në viteve. Balzacu. Letrat e Pod Balzacut, letrat e Rodinit, letrat e Laclos, Choderlo de Laclos, e këto të më thonë, letrat e Josephine, se të Napoleonit, është një art i konsumum letrar, që është një top nivel, Bovary, Flaubert, Hugoit, letrat e Hugoit. Atere, sot jemi teknologji, do më thonë, nuk e merë ku shkohen me shkru letra, o tjetër raport me letrën, me pëmën, e tjetër o me butonet e me teknologjin e me ekranet. Nuk e kia të thellësi si e kia me fletën. Truni nuk i koncentruam njësoj në aparatura teknologjike, si mund t'jesh me një fletë, me një pëmë, me një... I e ullë në ryshe, i pozicionuam e i predispozuam në ryshe psikologikisht, mirë po teknologjia e bëndvene, nuk nga pytë ne nga pëlqenë a jo. Unë e kom shkruj mjaft letra, po sot asune nuk shkruj letra. Kom dërgu kartolina me mas, sot nuk i dërgoj. Sepse, ka kalua jo ko, e kemi nostalgjin asaj ko. Po e bëjmë pak. Po, vala, o bëjmë një fakt. Përmëndim Camus për para dhe ne kemi përgatitur një insert ku kemi një letër që ai ka shkruar të dashurës e ti. Do të ndjekim? Në shojmë. E dashura ime, në mes të urrëties, kam gjetur se aty ishte brenda meje një dashurie pa thyeshme. Në mes të lodhve, kam gjetur se aty ishte brenda meje një buzëqeshje pa thyeshme. Në mes të kaosit, kam gjetur se aty ishte brenda meje një qetësi e pa thyeshme. Kam kuptuar përmes së gjithash se në mes të dimrit, kam gjetur se aty ishte brenda meje një verë e pamposhtur. Dhe kjo më bën të lumtur, sepse më thot se pa marrë parasysh sa shumë bota shtyn kundra meje, brenda meje ka diçka më të fortë, diçka më të mirë, duke i shtyrë të gjitha mbrapsht. Sinqerisht i juaj, Albert Camus. Pa kohë para se të niste nga jugu i Francës për në Paris, Alfred Camus i shkruante të dashurës së tij, Maria Cazares. Po vije dashur, dhe në fund të letrës, a i shtonte, të bekoj me gjithë zemër. Përse val, a i kur nuk e kishte përdorur këtë fjalë për të,
Vallë mos parambjente diçka. Një shkëputje nga toka e të gjallëve dhe para se të ikte i jepte bekimin dashurisë së tij. Ndoshta. Po vi, ishte letra e fundit, në prag të vitit të ri. Por ai nuk e imagjinonte kurrë se të dashurin e tij nuk do ta shihte më. Dhe se letra që kishte dërguar para pak ditësh, do të ishte e fundit që të shkruante dora e tij, shpirti i tij. Ishte 4 janar 1960 dhe ai ishte tepër i ri për të ikur nga kjo botë, një 46 vjeçar. Por në Ville Blevin, makina e tyre do të përplasej me shpejtësi dhe ai do të vdiste më një herë. E kam dashur dhe e dua Camus. Pasi e kapur nga kontradiktat e tij, të cilat ai i pari denonconte edhe në çastet e diversionit, të cilat asnjëri nuk mund t'ju rezistojë, ai tregoi gjithë vëmendjen e tij që të mos kënaqej kurrë nga kjo ide e fortë, që e ndiqte gjerdhe në sipërfaqen e gurit, pa u shmangur asnjëherë, me rrezikun që ndoshta mund të ngjante se kishte humbur nga sytë, diku në një labirint apo kushtegu zjatë i tutje në tokë. Vin kjo pas së cilës, a ishte përkushtuar që të mbetej besnik i pasionit të tij, drejtësis dhe të vërtetës. Pavarësisht nga nevoja e tij e thellë për të gjetur një formë, a i përdorte gjithë arsyen e tij që të mos mashtronte, në pretekstin se do të vinte në rregull ekzistencën dhe mendimin e tij. E po kështu dhe ndershmërinë e tij. Kjo çmenduri e tij që e mbante dhe e mban larg nga cirqet e kohës sonë, ku nuk duhet t'i afrohesh tacës, për të shmangur kështu që shqetësimi në arenë të shtohet tek njerëzit. Pra, që të mos i mashtronte kurrë ata që mund ta dëgjonin. Kur s'kishte asgjë për të thënë, ai heshtte. Don Kishotizmi i tij dhe çmenduria e tij e shenjtë qëndronte pikërisht në këtë gjë, sikur ai të mos dëshmonte më veç se përmes heshtjes. Sikur kompleksiteti rrethanave apo kontradiktave të veta nuk i linte më vend veç se një lloj përshtatje apo gënjeshtrës, ku para se të klithte, ai e guxonte këtë marrëzi, pra t'i vinte një shtup gojës dhe të qëndronte pa folur. Fjalë shumë të bukura. Në fakt, vetë historia e tyre dashurisë ishte shumë e bukur, sepse ishte një histori dashurie e cila nuk mbaroi, ata nuk u ndan, Camus ka vdekur 46 vjeç, ashtu siç quhet në kronik, nga një aksident rrugor, edhe ata nuk e dinin që do të ndaheshin, nuk e dinin që nuk do të takoheshin më. Edhe letrat e fundit janë shumë të bukura, shumë të thella. Është shumë interesante të shohësh i personazh të rëndësishëm siç ishte Camus në brëndësinë e tij, një burr i pashëm, një nga burrat me ndikim në letërsinë franceze të shekullit të 20, ai shumë i ri mori çmimin Nobel edhe shumë i ri, ku është i vetmi shkrimtari i cili ka marrë çmimin Nobel në një moshë të re dhe kishte mundësi që ta jetonte, ta shijonte çmimin Nobel për vetë vlerën monetare që ky çmim pati. Dhe kjo duhet thënë që ishte një dashuri e fshehtë, pasi Camus ishte i martuar, ishte me fëmijë, kështu që e gjithë kjo histori pasioni ishte një histori që ndodhte vetëm midis atyre të dyve, Marie Cazarette dhe Albert Camus, dhe kjo e bënte ndoshta më të bukur, ndoshta sekreti e bënte më të bukur të gjithë këtë histori e cila u zbulua shumë vonë dhe që mbetet si një thesar për historinë e letërkombimeve në historinë e vanitetit, nëse do të themi kështu, të kulturës franceze, që është ndoshta një nga kulturat më shumë të pasura me letërkombime apo me letra dashurie. Më vjen keq, Anila jep letërsisht Shqipe, dhe më vjen keq që neve jemi shumë të varfër përsa i përket këtyre historive të dashurisë. Por duhet të thënë, kemi pasuruar kohët e fundit, por duhet të thënë... Si është pasuruar, Anila, kohët e fundit? Po, janë botuar disa libra, për shumë unë vjen të kujtoj letra dashurie, grua seme të vdekur, Gjevalin Gjadri. Është një libër që është botuar vitit e fundit, është një libër shumë i bukur vërtet, i shkruar në gjermanisht, por i përkthyer dhe goxhaj suksesshëm. Mm-hmm. Një libër është i ndërtuar në bazë të 4 letrave që i shkruan gruas së tij që luaj pas vdekjes. Po ku i shpreh gjithë dashurinë dhe i shpreh, domethënë është janë letra që kujtojnë ato që ka kaluar, si u njohën, dashurinë e tyre. Po si Camus, vetëm mendosh se ajo çfarë bën? Jo, por ama kemi këtë formë, këtë formën e kësaj, domethënë të një dashurie që mbetet jo se ndahen për arsye që mbaron dashuria. Dashuria është aq e madhe se vazhdon edhe pas vdekjes, sepse kjo historia e
njerëzve, inxhinier Gjadri ka qenë një inxhinier I rëndësishëm, ai ka jetuar në Gjermani, më duket. Por kjo është historia e dy njerëzve të zakonshëm që merr për masa të tjera në momentin që libri apo letërkëmbimi I tyre, mungesa e së shoqes në jetën e tij bëhet publike. Në momentin që bëhet publike, ajo nuk I takon më vetëm dy njerëzve, por është e gjithë letrat në fakt mes Agollit dhe gruas së tij janë përsëri letra mes dy njerëzve martuar. Në fakt, vitet e fundit kemi pasur një lloj emancipimi gratë të guximshme që vijnë nga terreni letrar, siç është ka qenë fillimisht gruaja e Dimitër Suteriqit, një zonjë shumë sharmante do të thosha, të cilën unë më pëlqen gjithmonë të konsumoj kafe me të për vetë erudicionin që ajo mbart. Mynever Suteriqi ka botuar për herë të parë letërkëmbimit apo një libër, një lloj biografie të jetës së saj me Dimitër Suteriqin. Më pas ka qenë Kujtimet e Elena Kadares, një kohë e pamjaftueshme ku ajo për herë të parë tregonte të gjithë jetën tjetër të një gruaje për krahin e emrit të madh si Kadare, por gjithmonë letra mes burrave dhe grave të martuar. Po pra, prandaj nuk jemi të fshehur apo jo? Të fshehur. Skënderi sa vështirë është të shkruash për dashurinë? Apo është kaq e lehtë sa Më varet, nëse je I pasionuar, I dashuruar, të vinë fjalët vetë, nuk është e vështirë, sepse fletë më rëndësia jote në vend tonë, kështu, imponohet fjala. Nëse forcon vetën, pse duke dikush charmante, thuë, hajde ta charmoje, ta hipnotizoj me një teksa, me një letër, atëre o ma e komplikume, se duhet me I peshu fjalët, frazat, formulat, mos me qenë te për direkt, me qenë me metafora, me aludime, po nëse je I flakosën për dikon, e shprezjarin tonë naturalisht. Del më natyrë, shumë. Pastaj duhet të thënë që letrat e dashurisë nuk shkruhen për të botuar, prandaj janë të bukura, sepse aty njeriu është I sinqert me veten, sepse mendon që po I drejtohet gjysmës tjetër të tij. Domethënë është si një rrëfim para pasqyrës apo si një rrëfim me veten dhe vetë intimiteti dhe mendësia që këto letra do lexojmë vetëm nga ata të dy I bën ato letra të jenë tepër të ndjeshme dhe tepër të bukura. Për të vazhduar diçka, do ju ndërpres për pak minuta publicitet dhe do rikthehemi pas pak për të folur prapë për këto letra dashurie.